Shoqata Gruajt e Gruaj në Shkodër ka mbushur 20 vite që nga krijimi i saj. Në këto dy dekada, kjo shoqat në fokus të saj ka patur gjithë një luftën kundër dhunës në i gruas dhe dhunës në familje. Janë të shumë të aktivitetit e zhvilluara, por dhe ndimat konkrete ndaj vajzave dhe grave nga e gjithë zona e veriut që kanë gjetur strehin e parte kjo shoqat edhe në ato vite kur institucionet ishin ende të brishta dhe dhuna dhe i gruas shpesher shihe si diçka e zakont. Në këtë vit jubile, organizata Gruajt e Gruaj zhvilloi aktivitetin një za për 20 vjet. Sot ne në një farë mënyrë përmbyllim 16 ditën e aktivizmit kundër të luftës kundër dhunës me bazë gjinore dhe përmbyllim me këtë aktivitet që përkon edhe me 20 vjetorin e organizatës Gruajt e Gruaja. Sipër kemi një tip ekspozite, po thona ne, ose më mirë me thanë është një rrugtim i organizatës tonë në këto 20 vite. Prefektja qarku të shkollur Majlinda Angoni, e cila për vite më rallë drejtojë organizatën Gruajt e Gruaja si dhe një prej themeluesve, tregon rrugtimin 20 vjeçar që kaloi me shumë vështirësive. Nuk kanë qenë vite të lehta, jetojmë në një realitet që kishte sfida të ditë për ditëshme, që na u dote të regulloshim agendat, të menagjoshim agendat si mas situatave që na paraqiteshin. Po ajo që ka ishte për ne vendimtarë dhe atë që ka nësënonim ishim që vetëm të ecnim për para. Ishim të bindura se misioni që kishim marrë ishte i vështirë, po jo i pamundur. Dhe sot 20 vite e të regojnë mas mirët se ku jemi, si jemi, qa impaktit kemi jo vetëm në komunitet, po në të gjithë hapsirën verjore. Në shërbimet e tyre nuk kemi ma të bëjmë vetëm për forcimin e grave, për ndimin e tyre ndaj dhunës në familje, por njëkohësisht kemi një organizat lobuse dhe avokuse shumë e mirë përsa i përket rregullimit të ligjeve, përsa i përket mbrojtjes të drejtave të grave. Kemi një shërbim më multidimensional, që do të thotë këtyre grave nuk i shërbehet ma vetëm ofrimi i ndihmës juridike, por i ofrohet edhe një stres emergjense për ta shkëputur zinxhirin e dhunës. Po njëkohësisht është hap edhe zyra për djemt dhe për burra, që të kenë një mundësi dhe djemt dhe burra për të moderuar sjelljen e tyre dhe për të patur një qasje më të mirë, jo vetëm ndaj grave, por fëmijëve edhe të gjithë shoqërisë. Në këto 20 vite, shoqata Gruajt e Gruaja, përveç se i erdhi në ndihmë qindra grave dhe vajzave të dhunuar pa mbështetje, të dobta ekonomikisht, në shumë raste duke shpëtuar dhe vrasjet e mundshme, dha një kontribut edhe në ndërgjegjësimin e institucioneve, të cilat ende dhe sot kanë probleme sa i përket trajtimit të dhunës në familje.